Kushtet e motit pritet të përmirësohen nga ora në orë duke reduktuar reshjet e shiut. Sinoptikanët parashikojnë se vranësira do të ketë edhe ditën e shtunë, por reshjet do të jenë të pakta. Parashikohet në fakt që vranësira të mbeten prezent edhe përgjatë ditës së shtunë, nesër më të shumta vranësira do jenë në zonat përgjatë shtrirjes lindore ku në Berilindje dhe në Juglindje do të ketë edhe momente me pika shiu, edhe pse reshjet do jenë prezente, duhet të thënë në fakt që të shtunën do të jenë në sasi shumë të pakta çfarë kemi përjetuar deri më tani. Dhe le të themi që dita e diel do të përmisoj duk shëmotin, do të jetë një ditë me shumë diell, intervale të gjata me fillimin në gjithë territorin shqiptar. Intervale të gjata me diell dhe temperatura të larta, kështu do të jetë fundjava sipas parashikimeve të sinoptikanëve. Temperaturat e ajrit kanë pësuar rritje në mëngjes, ne kemi parë që mëngjeset kanë qenë relativisht më të ngrohta nëse i krahasojmë me mëngjesin e të martës ku ne kishim edhe reshje dobore përgjatë gjithë kësaj javës së fundit, le të themi që kemi përjetuar përgjatë prillit. Ndërkohë shtuna dhe diela do të sjellë rritje të ndjeshme duke bërë që të shtunën të jemi në vlerën 24-25 deri në 27 gradë do të jenë temperaturat përgjatë ditës së diel. Edhe java e ardhshme do të jetë ngrohtë dhe me diell, duke bërë që muaji prill të mbyllet me temperatura mbi vlerat normale të këtij muaji.